Христос. Доктор Трегам со менанте повдерсот миксия садя, дичи побани не помню, что мал по со повдерсот. Тоси дуга тал экан джеп доктор. Там дрейтен шендесия ко специфика эда шештрайн нкрит глобен. Po, me që aty, një farë mënyre, unë jam vetë mjek edhe besoj që gjdo qeveri një farë mënyre e shëndetësin e kalon pa konash, sepse të të kemi parasysh një shëndetësi e mirë, baras me arsimin edhe mbrojtjën është, janë trisht, unë besoj që janë trisht yllat e Republikës e një shteti, kështu që duhet të kemi parasysh që ne mund të ndërtojmë objekte, po një kohë për më ndërtu duhet mas pakti një dekadë të marr parasysh edhe fakultetin e specializimin. Mm-hmm. Edhe unë besoj që kemi mjek të mirë, apo më mirë të them shkëlqyeshëm në Kosovë, që më vërtet bëjmë punë të madhe në çdo institucion tu fillu për shëndetësisë primare, po edhe sekundare, po edhe qendrën klinike universitare. Po këta mjek që po ikin për Kosovë, të gjesh mendimet me që u lidhen këtë aspekt, sepse këtë rast, ata janë pronësu që nuk po vlerësohen së duhet. Si desh mendimet pse ata po ljargohen edhe? Ashtë rrës me shku me jetu që tjetë. Po tu dok që është rrës, ha? Se cilë e ka atë opinionin e vetë, mendimet tashtë shpërngullet janë krejt botën atë kuptimin. E kuptaj. Janë edhe të kodrat ndryshme, na kena mjek edhe për Gjermonisë që shpërngullë në shqitë skandinavë ose në Kanada, shpërngullë e mjekëve të në Gjermoni, në valën thjesht është kuptimin që gjdo kush po mundohet me gjithë vetën, ku është ma mirë. Ndoshta, unë e besoj që ndikan pak edhe përveç pagës, është edhe siguria në punë edhe vlerësimin nga ona edhe institucionale, po edhe nga qytetarët. Prandaj po të pyetje, jo rastisht pyeta, që pse po ikin, se ne dim që kemi mjek shumë të mirë në vendin tonë, po që po largohen. Tash kove të fundit çdo qeveri ka tentuar me bë rritje të pagave dhe plotësimit të kushteve, standardeve, edhe aparatura në punë, ndërtimin e objekteve ndryshme, kështu që unë besoj që gradualisht edhe shëndetësia kamerona të hatin e vetë që duhet në.